nga serialit më sukseshme në Turqi, Arka Sokaklar, që normalisht edhe herën e kaluar i kemi pasur takime dhe pritet që depërtimi im të jetë në këtë serial, njërin nga serialet definitivisht më të mëdha të Turqisë dhe sigurisht pak një entuziazëm, një emocion. Normalisht. Kështu që po lutna çdo ditë që pandemia mos më na mbyll prapë. Do vazhdoj hapin cilin e kam nisë, mirë po pra po them që ndoshta nga një herë e rëndësishme shëndeti mbi të gjitha, pastaj gjërat e tjera të prap arrin